Gjykata e Fierit vendosi të mbajë në burg 3 nga 5 të arrestuarit për luftën mes familjeve në urgjencën e Fierit. Në qelin nga spitali do të shkoj 51 vjeçari plagosur me armë zjarri dhe i riu që e qëlloj me armën e një polici. Janë dhënë sot masat e sigurisë për 5 arrestuarit e konfliktit që mori zanafil në një lokal në Levan e më pas u spostua në ambientet e spitalit rajonal të Fierit. Aleksander Zhabaj, 51 vjeç banues në Theras, i cili është plagosur me armë zjarri dhe është dërguar në Tiranë për mjekim të specializuar, nuk është paraqitur përpara togave të zeza, duke u njohur në mungesë me masën e dhënë arrest në burg. Mësohet se më parë i ka dërguar një shkresë ku thot se nuk është në gjendje shëndetësore për t'u paraqitur në qytet. Ndërsa në qytet janë paraqitur Daniel dhe Gazmend Braçe, përkatësisht 21 dhe 22 vjeç të dy banues në Levan, të akuzuar për veprat penale, vrasje me dashje mbetur në tentativë, si dhe kundërshtim dhe mosbindje ndaj punojësve të policisë. Për Daniel Braçen, i cili dyshohet se është autori i plagosjes në mjediset e spitalit të Fierit, është vendosur masa arrest me burg për veprën penale, vrasje me dashje mbetur në tentativë. Ndërkohë që togat e zeza kanë vendosur masën arrest shtëpie për vëllain e tij, shtetasin Gazmend Braçe, mbi të cilën rëndon akuza kundërshtim dhe mosbindje ndaj punojësve të policisë. Edhe pse fillimisht u mësua se në mjediset e gjykatës së Fierit do të mbërrinte edhe Aldo Zhabaj e Miglend Kararaj, më pas u bë me dije se masa e tyre do të jepej në mungesë. Kjo për faktin se ndodhen ende në spitalin e Fierit. Në seancën e mbajtur me dyert të mbydhura dhe në kushte të rrepta sigurie para gjyqtarit Pirosota, paret akuzuan njëra tjetrën për agresion dhe shkaktar të përplasjes së dhunshme të 31 gushtit. Konflikti mes dy familjeve nisi në një lokal në Levan, ndërsa përshkallëzoi në përdorimin e armëve në urgjencën e Fierit. Bilanci i luftës që nisi në Levan dhe spitali ishin 5 të plagosur dhe 5 të arrestuar, ndërkohë hetuesit tregohen të rezervuar se çfarë po bëhet me hetimin e policisë që i mori armën për ta përdorur në plagosje brenda spitalit.